Lufta për sensibilizimin të gjithë shoqërisë për parandalimin e dhunës ndaj vajzave dhe grave ka qenë tema që është zhvilluar në qytetin ton përmes një takimi të gjerë të shoqatës ESD Global Europe, i cili ka ndërmarr një tur takimesh në të gjithë Shqipërinë dhe Berati ka qenë stacioni i tet. Në sallën e bibliotekës së qytetit ton ka qenë në rolin e dëgjuesit, por edhe kanë marrë pjesë me pyetje dhe diskutime për të përvetësuar të gjithë këshillimet, duke vënë zbatim në jetën e gjithë secilit në mënyrë që të parandalojmë të gjithë së bashku fenomenin më negativ të shoqërisë sonë në kohët e sotme, dhunën ndaj vajzave dhe grave, dhe në këtë mënyrë edhe për të mposhtur patriarkizmin si një fenomen po kaq shqetësues. Për TV Beratin ka folur drejtoresha e këtij projekti Suzana Suzaj. Sot jemi këtu për të praktikuar së bashku teknika dhe njohuri për vetëmbrojtjen, duke qenë kjo një metodologji fuqizimi për gratë dhe vajzat në të gjithë Shqipërinë. Është pjesë e turit të cilin jemi duke realizuar në 12 qarqe të vendit. Është ndërgjegjësim, por edhe dhënie e mjeteve praktike të cilat ndihmojnë për të parandaluar dhunën në çfarëdo lloj situate, qoftë verbale, qoftë fizike, dhe është e përshtatshme për gjitha vajzat pavarësisht moshës që kanë. Metodologjia që ne vësjellim është te 45 vjeçare dhe është e krijuar nga profesionist për të profileve të ndryshme, edukator, artist marcial, psikologe, punëtore sociale e tjera, dhe vjen pikërisht si një paket për të punuar me vajzat gratë, por dhe me gjinit e tjera. Në Shqipëri është sjell përpara rreth 3 viteve dhe aktualisht është duke u sjell në gjitha cepat e Shqipërisë, në mënyrë që të njihemi me këtë metodologji dhe të mund ta afrojmë atë edhe tek shkollat tona për fëmijët tan. Mesazhi që kam për të gjitha vajzat edhe gratë e Beratit, por dhe për gjithë Shqipërinë, është që të mos keni frikë për të kujdesur për veten, mos keni frikë për të vendosur kufi, mos të keni frikë për të kërkuar ndihmë, sepse së bashku mund të parandalojmë dhunën.